skem duan adresuar për të garantuar që ndryshmëria fatgjatë skemës. Jemi në bashkëpunim të ngushtë me Bankën Botërore për të realizuar një studim të ri, një ndërhyrje të re, se si po performon skema aktualisht dhe në periudhën më afatgjatë, çfarë problematike ka dhe në bazë të rezultatit do të shikojmë mundësinë se ku duhet ndryhyr edhe më shumë, deri ku duhet ndryhyr me qëllimin final garantimin e qëndrueshmërisë më të plot financiare afatgjatë skemës, por edhe me dhënien e pensioneve edhe më dinjitoze. Ju faleminderit. Zonja Tabaku. I dëgjova me interes shifrat. U referua fjalës së zonjës Tabaku dhe ka kërkuar për... I dëgjova me interes shifrat që u prezantuan, po unë kam vetëm një pyetje. Kush është qëllimi i një reforme pensionesh? Që të mbushësh buxhetin e shtetit apo të japësh një trajtim dinjitos qytetarëve? Në qoftë se sot ka më shumë të ardhura në skemën e pensioneve, është si rezultati rritjes së kontributeve për sigurimet shoqërore. Në qoftë se sot ka më shumë të ardhura, është si rezultati rritjes pagës minimale e cila ka rezultuar në të ardhura shtesë në kontributet e pagesave të sigurimeve shoqërore. Kjo është pyetja që duhet i bëni vetes. Duhet mbushur buxheti i shtetit apo duhet bërë politika për trajtimin dinjitos? Faleminderit. Zonja Koti, fjala për ju. Të nderuar qytetarë.